shkruan Edison Yppi. Meqense nuk shkulen edhe po tua mbash në lule të ballit që të vazhdojnë të jenë po ata por me të tjera cilësi, prerja dhe ndërrimi I kokave me njëri tjetrin pra shkartisja e kokave duket e vetmja zgjidhje për të dalë nga bataku ku kemi ngecur, për t'i dhënë fund pritjes së pafundme për rezultate të ndryshëm duke I rënë të njëjtit avaz. Nuk ka mënyrë tjetër veç shkartisjes së kokave. Asnjë kokë nuk është e lumtur me trupin që ka nën vete, asnjë trup nuk është I kënaqur me kokën që mban mbi supe. Si shkartisja e kalit me gomarin prej së cilës shkartisje del mushka, apo si bërja e poçeve të reja me baltra të vjetra, shkartisja e kokave duket zgjidhja e duhur. Emri, identiteti, sëmundjet, veset, huqet, tekat, trillet, deliret, të bëjnë çfarë të duan me kokën ose me trupin, t'ja mbajnë nga tuteket. Për të evituar kalbjen e kokave para ndërkalljes së tyre, pra që shkartisja e kokave të kryet me sukses të plot, kokat e prera të ruhen në sepete me akull si koka e Tun Çatait në romanin e Hatashëm, thik, sëpat, hanxhar, sqepar apo kosore. Mjeti përdorur për prerjen e kokave që po shkartisen mund të zgjidhet sipas dëshirës. Për të realizuar me përpikmëri bashkimin e kokës së njërit me trupin e tjetrit, të përdoren teknikat e rrobaqepsit me gjilpër dhe arna, me përparimet që ka bërë kirurgjia e sotme, posaçërisht ajo plastike që mbush buzët me mishin e bythës për ta bërë gojën si brim pidhi, apo lëkurën e loqeve e vënë në faqe për t'i bërë sa më erogjene. Ndrimi I kokave dhe trupave bëhet me sukses të garantuar. Koka e ramës mbi supet e sorosit dhe koka e sorosit mbi trupin e ramës, pra këmbimi I kokave të dyve, janë një shkartisje perfekte, një kryevepër gjenetike. Superndjeshmëria dhe superinteligjenca kreative e njërit dhe megapasuria bashkuar me genialitetin manipulativ të tjetrit, të shkartisë mrekullisht sa në të mirë të vetë atyre, aq edhe në të mirë të Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Me këtë rast në mungesë të tragjedit, do rreshtin edhe britma të turpshme të lukunisë militantëve ignorant, idiotave që erzin ja kanë marrë me kohë. Tani Partisë Demokratike po I marrin shpirtin. Shembulli I shkartisjes së kokave të mëdha mund të vlejë edhe për shkartisjen e kokave të vogla. Për shembull, tjetër shkartisje që duhet bërë me urgjencë është që kokat I kombejnë doktori dhe luli. Doktori të marr kokën e lulit, luli të marr kokën e doktorit. Shkartisja në fjalë e ngjashme me kombinimin e shalqirit me kungullin, duke mos qenë as lul as doktor, por njëkohësisht edhe lule dhe doktor, pra një lul doktor ose një doktor lul, do prodhoj dy kreatura rokamboleske, hiperrealistike me cilësi krejtësisht të ndryshme krahasuar me parashkartisjen dhe krejtësisht të njëjta me njëri tjetrin pas shkartisjes. Njëri prej tyre, cili të doj, do merret me udhëheqjen e Partisë Demokratike në betejat e ardhshme nga fjetorja në fjetore, tjetri do merret me zgjidhjen e koklavitjeve me Amerikën dhe me rekuperimin e statusit non grata. Për të evituar çdo keq kuptim lidhur me ndonjë apo disa çoditje eventuale të publikut, do lobohet me Departamentin e Shtetit, dashamirët përkatës, shoqatat respektive. Një shkartisje me vlerë të pallogaritshme për shqiptarët mund të jetë ndërrimi I kokave me Sfatos Lubonjës dhe Andi Bushatit, shkrirja e delirit të njërit me objektivitetin analitik të tjetrit. Do jetë një ekstaz komunikative që do elektrizoj deri kuçin e maçit nga Konispoli në Vermosh dhe më gjerë. Shkuljet e kokave të mirobazës dhe Fatmir Mediut dhe ngulja e po atyre kokave në trupat e njëri tjetrit do jetë një kontribut I paçmuar në zbardhjen e zigzakeve militare, juridike, politike të gërdecit. Shkartisja e kokave të Adikrastës dhe Soni Lameqës do jetë më shumë vlerë në drejtim të qetësimit të situatës, ajsa do u angresh shqiptarve mishin kokër. Media do përfitojnë shumë nga shkartisja e kokave të Robert Rakiplarit dhe Enri Çilit. I pallogaritshëm do jetë gjithashtu përfitimi nga rokada e kokës së Frokçupit me kokën e Andi Bejtës. Koka e njeriut nuk është si sfera e skafandrës së polumbarit që hiqet e vihet me bulona, duhen patur parasysh disa gjëra. Mostrat që do dalin nga shkartisja e kokave, ndoshta aty për aty, nuk do pëlqejnë nga publiku, por kjo s'do të thotë se ka vend për dëshpërim. Me kalimin e kohës çdo gjë ndrejqet, çdo problem zgjidhet, çdo plagë shërohet, si dentierat e reja me mishin e vjetër të nofullave. Kokat dhe trupat e lënduar pak nga pak gjejnë rehat. Tentativat për rebelim të kokave dhe trupave për shkak të zevzellëkut shqiptaresk, pra përpjekjet për rikthim në kohën kur isha rehat me kokën time apo ndjehesha e lumtur me trupin që kisha, do shtyhen pa mëshirë. Mospërputhja e plot mes produkteve të shkartisjeve, hibridve, surrogatëve, bastardëve që nuk do I ngjajnë asnjërit as tjetrit subjekt të shkartisur, duhet mirë kuptuar, toleruar, mundësisht u jepet zgjidhje, derisa të mësohen të mos betohen për asnjë kokë. Shqiptarët le të betohen për kokën e filanit në trup të fistekut, nostalgjikët kokpalar të lidhjes së shkrimtarëve. Spionat e kahershëm që ende mbahen për shkrimtar, do urdhërohen të bëjnë një skenar filmi me titull Koka tona, si dhe do marrin pjesë në konkursin kush ta shkruaj më mirë romanin me titull Koka tuaja. Nëse Koka tona dhe Koka tuaja nuk do kenë sukses të mirëfjellët artistik, djegje me vajguri lidhur në shtyllën e turpit, varje në litar ose groposje për së gjalli për qelpsirat që lejnë nga Facebooku, si kokave. Edhe trupave të shkartisur, të bëhet e qartë se rezistenca më minimale ndaj shkartisjes do dënohet me vdekje, me hedhje në gropën e gëlqerës së pashuar për shkartisje të shkartisjes, pra për diçka që konsiderohet krim I rënd, nga që nuk ka asnjë kuptim. Shkartisje pas shkartisje, operacioni nuk do ndalet, derisa të gjitha kokave fatkeqe të gjinden trupat fatlum.
Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.